çka do thot të përqendrohesh në dinin Allahut? Thot Omer ibn Khattabi, përqendrimi në dinin Allahut do të thot përfilje urdhave të Allahut dhe të ndalohesh nga ndalesa që Allahu Azza wa Jall ti ka ndalu dhe mos të ish prej atinëve kurthegjive të cilët hec sikur që hec dhelpra. Shejhul Islam ibn Taymija na tregon dhe thot përqendrim në dinin Allahut nën kupton të përqendrohesh në dashurin ndaj Allahut, të përqendrohesh në adhurimin e Allahut Azza wa Jall duke mos anu as gjathtas as majtas. Përqendrimi në dinin Allahut nën kupton së pari drejtimin e kahjes së zemrës tënde drejt Allahut. Që i thot Ibn Qayimi është vërtet për të çudit me disa njerëz të cilët para se të hinë në namaz kërkojnë drejtimin e kiblës, pra kërkojnë kahjen e kiblës, e përqendrojnë, e drejtojnë trupin e tyre ndërsa nuk e lipin kiblën e zemrave të tyre. Pra zemra do e mos gjithashtu duhet të gjenë kahjen dhe kiblën e saj. Përqendrimi në dinin Allahut nën kupton kthirja e kiblës komplet drejt Allahut Azza wa Jall. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na paralajmërojmë me një hadith që e ka nxjerr Imam Ahmedi në musnedin e tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk përqendrohet besimi i njeriut për derisa nuk është përqendru zemra e tij. Dhe zemra nuk ka mundësi të përqendrohet për derisa nuk kontrollohet apo nuk përqendrohet gjuha e tij. Pra do e mos ne së pari për të qenë prej atinëve që bëjmë pjesë në këtë myshde, në këtë përgëzim të Allahut Azza wa Jall, në veçanti, kur bëhet fjalë për çastet dhe rastet më kritike në jetën e besimtarit, ku pas asaj, ose xhennet, ose xhennem, pas asaj, ose në grupin e të lumturve, ose me grupin e të dëshpruarve. Kush është i cili na i lecon çastet e fundit të jetës? Çastet e fundit mbarimit të dynjas, çastet e takimit me melekun, janë melekët të cilët na shoqërojnë. Na shoqërojnë dhe na përgozojnë dhe zemrat tona na i përqendrojnë. Allahu i përgozon me këtë mishde vetëm ata të cilët janë përqendru në dinin Allahu të zogjel. Vinë melekët prej gjdo dere duke i dhonë selam, që Allahu paralajmëroj në Kurani Kerim dhe tha selamun aleikum bima sabartum fe një me ukbet dar. Pra paqja mëshirë Allahu qof mbi ju për durimin që e banët në përqëndrimin në dinin Allahu të zogjel, në vendos shmërin që e patët në dinin Allahut, në sprova që i te i kaluat, me ndima në Allahut dhe me ndima në miqve të mbesimtarve që janë melekët. Nahnu eulia u kum fil hajatin dunja. Melekët e paralajmrojnë dhe i tregojnë dhe thojnë, ne kemi qenë miqtë tu gjatë jetës tënde. Sikur që këshin dhe jo besimtarët kanë miq prej shejtanëve, besimtarët kanë miq prej melekëve që ja zbukurojnë veprat e mira, ja lehtësojnë veprat e mira,
Ja mundsojnë që ata t'i krijnë sa më mirë veprat e mira. I përqendrojnë rrugën e xhennetit. I bajnë të durueshëm në rrugën e xhennetit derisa të vinë di çasti fundit e t'i përgëzojnë me mishdën Allahut Azza wa Jall, duke i përshëndet grupe pas grupe dhe duke i dhënë selam. Selamun alejkum bima sabartum. Selamun alejkum bima sabartum. Pra, shpëtimi Allahut qofë mbi ju për durimin që treguat fenia me Uqbet Dar. Ska vend më i mirë për ju se sa i vend që Allahu e ka përgatit. Pra me lekët, para daljes së shpirtit prezentojnë në mexhlisin e tij. Prezentojnë dhe e paralajmërojnë me çmirat e Allahut Azza wa Jall. Këto janë çastet më të rëndësishme në jetën e njeriut. Nga se në këto çaste ka mundësi njeriu runa Zot të devijon edhe të bëhet i përhershëm në zjarmin e xhenemit. Në këto çaste ka nevojë njeriu që të ketë ndihmësa, të cilët i ndihmojnë të përqendrohen në fjalën të cilën e ka shqiptuar në këtë botë.